Pak vit më parë, moderatorja e njohur Alkida Vejsi humbi babain e saj. Moderatorja nda mendiksit lëmin e hitur dhe gjithë rrështimin e saj. Por jeta vazhdon dhe njerëzit e fortë duhet të jetojnë realitetin e të gjithë dimensionet e tij, sado zemërthyer qofshin. E njëjta gjë ka ndodhur edhe më të. Moderatorja e njohur është kthyer punës për realizimin e talent show-it X Factor Albania dhe nuk ka nguruar të ndejë mendiksit e saj këtë momente. Në një video i shfaqet teksa bën make-upin dhe në sfond dëgjohet Read All About It, një këngë himni kushtuar atyre që nuk janë më. Kurse në një moment tjetër, e veshur me të zezë, Alkida shfaqet në momente pune, ashtu siçi dhe jati do donte ta shihte. Alkida Vejsiu ka shkruar fjalët më prekse për humbjen e babait të saj, që e konsideron si trishtimin më të thellë që ka përjetuar. Moderatorja shkruan se zotë jetë kurrë njëjta, sepse më ka ikur një pjesë shpirtit me ikën tënde. Më ka ikur një pjesë zemrës që se zëvendëson asgjë dhe askush. Moderatorja e njohur gjithashtu ka ndarë në Instagram këngën e kënduar me Teatin Bardhyl, sepse sipas saj kjo ishte porosia e tij e fundit, do përcillet me muzikë. Ndërkohë pas përfundimit të spektaklit Love Island Albania i moderuar nga Luana Vjollca, spektakli i njohur X Factor Albania pritet të nisë së shpejti, duke mbajtur të mbërthyer në ekran teleshikuesit.